Inflacioni në Eurozon ka pësuar një rënjë të fort gjatë muaj qërëshor. Qmimet në 20 vende që i bashkon e euro ranë në 5.5% këtë muaj, nga 6.1% në maj, një rënjë pak më e madhe se sa parashikoj nga ekonomistët. Gjermania është i vetëmi vend që raportoj një rritje të regoj vlerësimi e Eurostat. Ndikim në rënjë në inflacionit kanë dhënë qmimet e energjisë, por edhe nga dalsimi qmimeve për produktet ushqimore, Shërbimet ishin e vetëmja kategori ku rritja e qmimeve u përshpejtua, duke demonstruar që ndrueshmërin e vazhduesh me të konsumatorve ndaj kostove më të larta të uamarjes, por pavarësisht këtyre zhvillimeve, ullja inflacionit nuk pritet që të jetë një penges për bankën qëndrore evropiane, e cila ka thënë se do të vazhdoj të rrisë normat, derisa presionet e qmimeve të bjenë qarë drejt objektivit të saj prej 2%. Banka Qendrore Evropiane rriti normat e interesit në nivelin më të lartë në 22 vite, pasi parashikoj se inflacioni do të qëndronte mbi objektivin prej 2% deri në fund të 2025 Shumica e politikbërësve dhe ekonomistëve presin një rritje të mëtejshme të normës e interesit në shtator nga BQE, por ata po vihen nën kritika nga qeverit në Itali dhe Portugali. Banka Qëndrorë Evropiane rishikoj pritjet e sajnë në lidhje me inflacionin, i cili parashikohet të arri mesatarisht në 5.4% këtë vit, 3% në 2024 dhe 2.2% në vitin 2025. Këto zhvillime të nivelit të inflacionit në Europë janë të rëndësishme dhe kanë impact edhe në ekonomin shqiptare pasi pjesën më të madhe të produkteve e importojmë në vendet e bëhesë.